Brëm përfundoj turneu tradicional në futbol të vogël, klubi futbolistik Reqica të Vëkoha. Në një sal të është thërmbushur me tifoz dhe me një loj dramatike, u zhvilluan deshja finale në mes të ekipit Thertoria Nuro Kamjan dhe Banana kick. Deshja në kohë në regull përfundoj me rezultatin 6-6, ndërsa më të mjërët në ekzekutimin e penaltive ishim futbolistët e ekipit Thertore Nuro Kamjan dërsa vendi i tretë i takoi ekipit Trilon në Rent a Car, i cili me rezultatin 5-3 triumfoi ndaj ekipit Sava Group Bogovin. Pas përfundimit të ndeshjes finale, organizatorë ndanë edhe mirënjojë dhe të shmimet për më të mirët. Me këtë rast, lojtari më i mirë u zgjodhë Halil Selmanaj i ekipit Thertoria Nuro Kamjan, por tjeri më i mirë u zgjodhë Ivan Stojanovski nga ekipi Banana Kick, kurse ekipi më Fair Play u zgjodhë ekipi Trilon Nurentë Karë. Krajës kësaj, mbrëm në salën e sportit të shkollës filore për parimi në reqitës të madhe, u zhvillua edhe finalja e veteranave në të cilë në klubi futbolistik Bogovina, fitojnë në rezultatin 2 0 nda i ekipi të klubit futbolistik Reqica. Kështu, të rendeshit e mbrëmshme janë transmituar live në web faqen e televizionit koha dhe në rjetet sociale, kurse ndesha finale u transmitua edhe në televizionin koha me komentim të gazetarit të sportit Faton Zylbeari. Në këtë turne morën pjesë 37 ekipe, në përbërjet të cilve kishte edhe futbolist profesionist që luaj në reprezentacionet e Kosovës dhe Macedonisë e Veriut në futsal. Vlen të theksojt së organizimi këti edicioni që ishte në nivel të lartë arsueton traditën shumë vjeqare të këti turneu që logaritet si njën nga turnet më jetë gjatë dhe më të mirë në futbol të vogël dhe gjdo vit shko në rritje si për në aspektin e pjesmarjes e ekipeve dhe cilsis. Këtë vit u zhvilluan 74 ndeshje, ku shënuan 507 gola.